Monika Kryemadhi është zgjedhur kryetare e Forumit Rinor Eurosocialist. Mbi 400 delegat në ditën e dytë të kongresit të katërt të këtij forumi kanë zgjedhur organet e reja drejtuese. Komisioni pasi numëroi votat e shpall zonjën Monika Kryemadhi, kryetaren e re të Forumit të Rinisë Eurosocialiste të Shqipërisë. Pas shpalljes së rezultateve të votimit, kryetaria e re Monika Kryemadhi përmendi aktivitetin 9-vjeçar të Forumit të Rinve Eurosocialist në fushatat elektorale. Kryemadhi është përgjigjur edhe hamendjeve të medias për zgjedhjen e saj në këtë post. Unë kam emrin tim në forum, unë jam vetvetja, nuk jam Monika Ilirmetës, unë jam Monika Kryemadhi dhe unë do të vazhdoj të jap Forumit të Rinisë Eurosocialiste atë që i kam dhënë gjithmonë. Jetën, dashurinë, atë që kanë bërë të gjithë eurosocialistët.